Gjimnazistët u treguan me human dhe me solidar në aksionin për durimin vullnetar të gjakut, ku grupet e synuara ishin të punësuarit në komunë dhe në ndërmarjet publike. Përveç përfaqësuesve të shërbimit të mbrojtjes dhe shpëtimit, thirrjes për të dhuruar gjak në baza vullnetare nuk janë përgjigjur ndërmarrjet tjera. Të punësuarit në komunën e Ulqinit morën pjesë në mënyrë simbolike, edhe pse janë njoftuar me kohë, shprehet sekretarja për administratë dhe veprimtari shoqërore Pranvera Sulic. Po, komuna, si që kam cekur edhe me parë në bisedime tona, ka organizuar një akcion humanitar të dhënjes vullnetare të gjakut me entin e transfuzionit në Maltezi. Dhe kemi organizuar pra këtë akcion, por nuk mund të them që jemi të kënaqur. Ne si sekretariat i kemi bërë të ditur me vakt të gjitha institucionet lokale, si ka qenë edhe një fokus grup për këtë aksion, dhe me thanë punëtnojësit e komunës edhe ndërmarjeve të cilët i ka formuar komuna. Nuk jemi të knaqur, por besoj që në një aksion të arshëm do të ketë më tepër dhurues të gjakot. Po. Ne edhe në Radio Ulqin i kemi dharnë lajmërimin tonë edhe në televizionin tuaj, po ashtu edhe në sajt, por nuk kemi hasur në mirëkuptim në anën tjetër të dhuruesve. Në rolin e dhuruesit të gjakut në baza vullnetare ishte edhe Saubi Mehmeti, kryeshefi i shërbimit të mbrojtjes dhe shpëtimit, i cili tha se të dhurohet gjak do të thotë të shpëtosh jetë. Ne jam dhuruesi i rregullt të gjakut, edhe në formë të organizuar, por edhe në mënyrë individuale, ka mbi sipas disa të dhënave, i kam vetëm të regjistruar në librezën që jam dhurus, dhe më thënë 9 herë, janë edhe mbi 4-5 herë të tjera që nuk janë regjistruar në librez, kjo që unë mendoj që është një detyrë, një obligim i çdo qytetari, edhe duhet të pranojmë, ne duhet të jemi krenar, edhe aq me te përkuredim se një dozë në gjak mund të shpëtoj jetën e një të aksidentuari, një të sëmuri, apo edhe një lehone e cila duhet të bini jetë pasardhësit tanë. Për atë arsye, unë mendoj që përgjigja në këtë aksion duhet të jetë më lartë dhe që këto aksione të përsëriten sa më shpesh në mënyrë që edhe popullata jonë të edukohet, sepse dhurimi i gjakut nuk shkakton asnjë shqetësim pas këtij akti, përkundrazi, qelizat e gjakut regjenerohen shumë shpejt dhe nga aspekti i kualitetit diku mbrenda 3-4 muajsh e arrin kualitetin e lartë. Këtu shohim më tepër të themi nxënës të shkollave se përfaqësues të institucioneve të cilët kanë qenë të ftuar një pjesëmarrje shumë e vogël e ndërmarrjeve, përfaqësuesve të ndërmarrjeve publike. Ju si duket paraprini këtu nga shërbimi juaj shohim tre vetë. Po tash edhe mënyra si është organizuar nuk kam informacion, ndoshta në mungesë të informacionit, për ndryshe nëse e kanë pasur informacionin në kohë dhe nuk janë përgjigjur kësaj thirrje, prapë mbetet në përgjegjësinë individuale të secilit, se kjo fundi fundit është në mënyrë vullnetare, por pavarësisht nga ajo, unë mendoj se edhe institucionet duhet të jenë shembull edhe ndaj qytetarëve që ne duhet të jemi të parët edhe kur duhet të dhurojmë, edhe kur duhet të punojmë, edhe në çdo aktivitet ne duhet të paraprim. Duke ditur aq më tepër që vërtet ky është një mision më tepër edhe humanitar, njerëzor mbi të gjithat, edhe është një arsye më tepër që atyre që kanë nevojë për gjak kanë një farë garancie që dikush kujdeset edhe për ta. Ndërkaq Aleksandar Dabovi, që nga administrata lokale ishte njëri nga dhuruesit e gjakut, i cili shprehet se me kënaqësi është përgjigjur thirrjes, duke shtuar se përshëndet këtë aksion. Jo, kur kam qenë student në Podgoricë, njësoj kena pas kësi lloj aksioni. Ashtu që është hera e dytë. Dhe çfarë ndjesie është kjo? Është një gjë e mirë,
se nuk dihet kur ku i duhet gjaku. Si aksionesh janë gjithmonë mirë së ardhur. Është hera parë që organizuam një aksion të tillë në komunën e Ulqinit, shprehet Drazhen Gjurashkoviç nga enti për transfuzionin e gjakut. Kemi pritur më shumë vullnetar, por jemi të kënaqur, pasi kjo është hera parë, por ajo që bie në sy është numri i nxënësve që u përgjigjen thirrjes tonë. Pa ja moram reći da smo mi u Zavodu za transfuziju krvi zadovoljni, jer ovo je početak, ja se nadam, jedne uspješne saradnje sa lokalnom samoupravom u vašem gradu. Sa srednjom školom već dugi niz godina imamo saradnju, tako da možete da vidite da je dosta maturanata danas došlo i ponudilo da donira krv. Mi se nadamo da će ova akcija biti i tradicija, da ćemo ovdje našim prisustvom u vašem gradu donijeti neku naviku vašim sugrađanima da jednostavno doniranjem krvi učine jedno dobro djelo, ne samo nama, našoj porodici, već i široj zajednici, jer obezbeđujemo tako i neku sigurniju budućnost. Mi smatramo da ovdje u Ulcinju ima humanih ljudi koji su željni da doniraju krv i redovno čak i u Podgorici ne iđemo na nekoga koji je došao do Podgorice da bi donirao krv i zbog toga nam je cilj da vamo budemo dostupniji da biste mogli da učinite ovako neko humano djelo. Prvi uslov za dobrovoljno doniranje krvi jeste da je osoba potpuno zdrava, znači da nema nikakve akutne ili hronična oboljenja, a sve ono ostalo mi provjeramo ovdje na terenu. Evo ovdje možete i da vidite da na samom početku provjeramo krvnu sliku svakog davaoca, da hemoglobin mora da bude veći od 135 za muškarce i 125 za žene. Provjeramo i visinu krvnog pritiska, puls, svi davaoci su podvrgnuti jednom opštem ljekarskom pregledu, tako da samo oni koji su potpuno zdravi, na kraju mogu i da pristupe doniranju krvi. Një entuziazëm dhe humanizëm treguan gjimnazistët, të cilët dominuan në numër. Ata u shprehen se ndihen shumë mirë dhe se do të apelojnë tek moshatarët e tyre të bëjnë të njëjtën gjë, sepse ndoshta gjaku që ato dhuruan sot mund të shpëtojnë një jetë. Ishtë një knajsime ju një mu njëzve që ka nevoj për gjakun tonë, edhe për këtë arsye kena ardhë, me ju një mu me sa kena mundësi. Kishe frikë, ishte vështirë? Jo, ishte shumë e lehtë, ju sugjeroj të gjithëve që të bëjnë këtë të mirë për të tjerët. Si ndihesh tash? Shumë e lumtur, shumë mirë, ishte kënaqësi për mua. Dhe ishte vështirë? Ja, nuk ishte vështirë, nuk ishte e vështirë. Dhe çfarë të nxiti? Më nxiti që të ndihmoj të tjerët që kanë nevojë për të dhuruar gjakun. I kishe sugjeruar të tjerëve? Po, jo kishe sugjeruar që të gjithve që mund të japin gjak të vinë të dhurojnë gjak për të gjithë që ka nevoj. Aksioni u organizua në bashkëpunim me entin për transfuzionin e gjakut dhe komunën e Ulqinit.